Çeka çeka unë të kje. Ama se me la një shok një porosi, pra ndaj. Parova. Ka të porosi, pra. Në duhet lajnë, në duhet lajnë, për portani. S'kemi lajnë, s'kemi lajnë. Iri të pa aftë, të pa aftë, të pa aftë. Po të bëjmë, në duhet një lajnë, në duhet një lajnë, që të bëjmë? Lajnë, të gjion një lajnë, në vend, një lajnë, të gjion në. Alo, Lefteri. Si kam qenë në kërë kam lindur i vogël më? Ti qupke! Si qupke! Pyte, pyte që Lefteri! Në ca vëndi ke që si qup! Oj, do me thënë, i bukur si qupke! Po, i bukur shumë! Po, në vendin të tira, burë! Hua, burë! Mirë. Si? Po, si qupk! Kush është a femra që qesh? Si jam e femrë për koktende? Kush? Êshtë kjo Moldavia, moj! Êshtë Moldavia! Të ta Lefteri, a mund! Të falë asaj shoqës që po qeshtë të thotë. Shkruaj atje, ka po ka plani ka lindur lakurish dhe i bukur. Jo, pa në po t'ilajme. E për qartë të shkruaj ardhi e kurin në maternitet dhe me beri gjep. Do këshu. Po jo, po da lajme bombastik, më kërë në lajme jo. I kam bërë unë, tre lajme bombastik e fare. Ashtu? Po, shkoj e lajmi parë. Lull Basha e umbet të gjitha bashkit. Bomb! Me tërmënt me. E që të të? Kurme. Kurme! Ka një javë! Po të në e këtë këtë? Këtë gazetaren... Këtë gazetaren ku e gjithën, ku e gjithën e këtë... Du të zeta shnore, përndaj! Mere jeti a rogën për të rjetën dhe shduke mere shpire në shpi, ku e gjithë e këtë... Po qa përmi, qa përmi? Po këtë lajmi ti dhe bufimi! Pas ka unë pasat gjithë, të ti dhe bufimi! Më prit se kam lajmi, kam dhe dy të tjera... Hajt! Bëm fare kjo e dytë! Sali Berisha e mund Lull Bashon! Me tërmëndë... Me gjithëmëndë? Kur më? Kur më dobi këmri? U ka një javë! Nuk e ti asjeri, nuk e ti asun, po ti nuk e ti më që ka marrë vesh i madhe i vogën, që fitoj Berisha. Ne po krikuam dyerë me këto lajme, mbaj e mend, unë pos dola lakurish nga Sheshi Skënder Bej në universiteti, mos më thënë që një ka po ka plani. Më në që një lajme, mirë, dë që lajme në tre, se kjo është bom fare. Ha, rritet nafta. Rritë të gjemi naftë, sa... E, është rritur! Me tërmëndë? U, ka një javë! Jome! Po! Jome! O, të të tëmë! O, të të tëmë, që shkim! Po, në duhet lejme, duhet të mashtrosh me tjetin! Ore, ku e gjithë e këtëmë? Ore, është bërë nami, është bërë, po se mëse janë rritur edhe qmimet e thojnë, nga 15.000 lekë janë bërë 25! Po pëse me thonë, me nafte! Po tani, Sebepi! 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 Po të se s'pon arrit edhe vlogët në nga Sebepi? Sebepi, thotë, teçkës, ku e gjithëm te, kjo nuk është asë për tiçkë toçkë. Jo të jetë... TikTok e ka tiçkë toçkë, kotë! Ti shatë ashtë, të shkështë, shkoj lajmi! Gjema një lajmë që të ketë intrigë, më që të di njerëzi qartë të shpikin, qartë të klikojnë me. Gjema një lajmë, me gjitha unë! Me tyre fiqkë! Skoj! Ariona Demiri, më basi fitoj shpinë Big Brother, kuptoj që shpia ishte pa aneks. Ja si reagon aktoria! Do futem në Big Brother dyshit të fitoj dhe aneksin. Hua! Doja lajmë! Këptove! Pende! E kuptova? Se nga ndishe! Po nga kërë njëri! Uaaaaa! Qarë? Nami me klikime! Mërëte! Uaaaaa! Pra shumë qikë! Shikoj se shkujta një lajmë unë dhe shbërë nami me klikime! Krau i djasti ka po ka plani të kuran e kurishtja ka lindur në ferra! Nami me klikime! Ku kam lindur ne? Në ferra! Qa shkëllamë?
Ky është lajm, bravo, këta më duhet. Jo, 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 jo. Çe se jam burr. Çe se di që çe. Po nuk, edhe po e fshiva unë e kanë marr portalet e tjera, është bërë. Bravo, bravo. Unë them ta marrësh në për shpikta. Kjo qenga. Çfarë do të them? Ka lajme të tjera. Ua, një sekond. Ua, Nami. Hëndë më thuaj. Ua, të merr me klikime. Kjo një lajmin tjetër që shkruajta. Manjati i medias, Kapo Kaplani, Dela Kuriq, të Sheshi Skënderbej, edhe deri te universiteti. Shikoj edhe foton që kam vënë. Sa bukur! Po ta lagi! Sa bukur! Sa kërme! Me tërmend me! Sa të madhe pas këtë gjithën më! Ha, më t'kese, që t'ja me e madhe, tre ditë gjatë, më se qapit!